Reperia e famshme shqiptar, lere dana, zefi, vazhdon të marrë vëmendje me postimet e saj në rrjetet sociale. Krahas jetës profesionale, lere dana për folit edhe për jetën private, pas të ribashkime dhe ndarja me muzik, bëri buj në mediat rusë. Ndërsa pasaj, Loredana po vazhdon të bëj postime të këdura në Instagram dhe sa fund ajo ka publikuar personazhin The Simpsons duke shoqëruar me një mesazh. Bëni paradë jo të dashur, është mesazhi që nda kësaj radhe. Loredana ku nuk munguan komentet në lidhje me muzikë.